kashum faktorë që nga gjëti e peshkimi. Këto lumejt e sidomos e nga kanë përshpun shumë. Cilët lumejt? Përgjësit e gjithë lumejt që ka që rrëthon teritorë shqiptarë. Po pse? Nga ndotit e këtyne që janë hapë të depët e likurave. Ullin shumë aciditete. Edhe kanë diku shumë të ke specit të bërgut. Gapore në mërë, peshku, shumë gjona. Ujti me ndotit shumë. Ka ikë peshku darkë shumë, gati 1 km nga bregu. Nuk e di, si kontrolon njëri? I den, në ja, kjo punë është. Dere ku shkoni për gjueti? Po bregu, më të e përse, 2 mil nga bregu, 1 mil nga bregu. Ske mjek më darkë, kjo, nuk ka pas një. Me barkat të vogla? Po unë kam një sanal të vogla. Nuk me johën mjek më të e përse 2 mil nga bregu. A gjumë, nuk gjumë më darkë. Këtë që një zakonisht? Po zakonisht u rrëmullak një nga karau e Corridave. E kemi... Unë kam dje në Gryk Derzenës me gjujtë. Nga lumi Gryk Derzenës, dje në... në Shkumbin. Po nuk dalim anë, ne vetëm këtu për para. Këtu jemi, këtu për para. Nuk ka pas të i... Nuk e kemi knaqë vetëm para, më të rëshme betë. Qa gjo që ka ardhë... Po ka liku matë modë bregdetit e ka bërë vetëm dojtë e lumeve. Te po e vujmë, po bërë gati 7-8 vjetë këtë punë. Nuk e disë si di marim masa që i bërë për këtë punë me i paje këto gjona se është përkeqë shumë. Ka marë shumë përkeqë. Po të shope se kur delë tu me rjetët, nuk e beson që s'ka peshkë. Nuk e beson. Sot s'kam kita s'lek dhe benzinës. Cile është të nga lajnjoka? Unë kam atë të bardhin atë. Një i bardhë i vogël, edhe me të peshkoj. Vetëm del me shokë, sa vetëm del me zakonit? Pa, të shkim, për para kam pas majt një të shkim smajt një mos, sepse nuk i përcel dhëtë. Nuk e qes dhëtë, no. Rogën e punëtore? Pa, qa rogën më spytë për rogën, no. Kapitaneria, regjistë, gjithë, në kërkojnë. Qa jonë që... U bo 5 vjetë e që... To grëket të lume vjenë, po të shkosh të mbajnë analizit, ja bëjnë ujë edhe... Shqisë sa me ndotit, i si të ngartë ka forë e brekut, nuk ka bo vëgjini herë. Da dalin e to pistijin e ngini në përjetët, e to makrosat i lëkurave.